Të ndëruar vëllezër besimtar, sot me lejnë Allahut Azza wa Jall do t'i themi disa fjalë lidhe me një porosi të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që ja ka dhënë gjeneratës së tij të ardhmë dhe pastaj njerëzimit në përgjithësi. Dhe kemi thënë të ndëruar vëllezër se kur flet Allahu Xhella Xhelalu dhe kur flet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i takon besimtarit dhe njerëzimit në përgjithësi që ti merr seriozisht ato porosi apo ato fjalë të cilat i ka thënë Zoti i Madhërisht dhe i ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Nga se Zoti i Madhërisht ja don të mirën njeriu. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po ashtu çdo fjalë që ka thënë në jetën e kësaj bote e ka thënë për të mirën njerëzimit pa pas asnjë interes për tyre. Por shumë në jetën e kësaj bote gjen njeri i cili të këshillon për interes. Të këshillon për një interes që ka në ty e kështu me radhë, i vetmi njeri që ka njoft historia njerëzimit që të rjetën e vetë ka folë dhe ka punu dhe ka këshillu jo për interes të vetin, por për interes të shoqërisë ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe pejgambert para tij. Por ata për neve besimtarë të nderuar vëllezër, fjala pejgamberit ka peshë. Dhe fjala pejgamberit alayhis salam është argument për neve, madje është zgjidhje për neve në situata të ndryshme të cilat kalojmë në jetën e së bote. Andaj sot do t'i them disa fjalë për kitazi me një porosi të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që ja ka dhënë njënit prej shokëve të tij Ebi Dherr el-Gifarit dhe disa sahabëve që kanë jetuar në kohën e tij. Transmetohet të ndëruar vëllezër dhe do të hyjmë në temë biidhnillahi ta'ala, transmeton Ebi Dherr el-Gifari thot isha ul me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe po e dëgjoj pejgamberin tu i dhan këshill njënit prej sahabëve të tjerë. Dhe i tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam filloi kështu tha filan ittaqilla haythu ma kunt fa ke frik respekt ndaj Zotit madhrishum kudo që të jesh wat bil sayyat alhasana tamhuha dhe pasoj veprat e mira që ti mbulojnë qiyet wa khaliq an-nas bi khuluqin hasan dhe sillu me njerëz në mënyrën më të mirë të mundshme. Kjo është porosia që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po ja jep njërit prej shokëve të tij dhe rrjedhimisht gjeneratës së tij dhe rrjedhimisht njerëzimit të ditës gjykimit. Dhe ndalmi të ndëruar vëllezër te këshilla e parë ke frik Allahun kudo që të jesh. Ke frik Allahun kudo që të jesh dhe bën punë të mira që ti mbulosh punë të këqija. Dhe sillu mirë me njerëz. Kjo është porosia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Në shumë hadithe të ndryshme, në shumë situata të ndryshme, edhe Kurani famëlar, edhe hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e fillojnë këshillën me fjalën ke frik Allahu dhul xhelal. E di pse të ndëruar vëllezër? Sepse frika ndaj Zotit madhërisëm ta ndryshon mënyrën e të jetuarit në jetën e bote. Frika ndaj Zotit madhërisëm ta ndryshon jetën këtë botë. Një shembull thjesht. Ai i cili s'ka frikë Allahut Azza wa Jall, ai mund me qenë alkoolist, narkotik, vrasës, hajdut, rëndës, gjitha. Momentin kur pendohet dhe ka frikë Zotit madhërisëm, ndryshon jetë ati. Ndryshon jetë ati për mirë. I len punë të këqia dhe i kthehet realitetit jetës e bote. Pra çdo këshill që ka arë në hadith dhe çdo këshill që ka arë në ajet, ka fillu me fjallën ki frikë Allahut kudo që t'jesh.
ku do që t'jesh, në çfarë do rrethana që je, ta kesh parasysh se i njëjti Zot është. Ta kesh parasysh se të njëjtën fuqi e ka, të njëjtën mundësi e ka, ku do që t'jesh, dhe në çfarë do rrethana që t'jesh, ke frikë Zotit madhrishëm, sepse ai është me ty ku do që t'jesh, dhe herat apo vonë, në fund, krejt, dhe të dhësht llogari para ti dhe para askujt tjetër. Dhe kur ke frikë Allahun Azza wa Xhel, gjanat ndryshohen në mënyrë natyrshme. Kur ke frikë Allahun, i merr gjanat shumë me seriozitet në jetën e kësaj bote. Kur ke frikë Allahun Azza wa Xhel, shumë çështje zgjidh në mënyrë më të mirë të mundshme. Sepse frika ndaj Zotit ndalon me i bën keq dikuj, ndalon me amendut keq në dikuj, ndalon me bë punë të ndyta me cilat e turpron vetë vetën, familjen, shoqrinë, njerëzimin e shumë radh. Pra frika ndaj Allahut Azza wa Xhel është çelësi me cilën ti e çel derën e kësaj jete dhe rregullon standardin e jetës tonë. Po s'ke frikë në Allahun Azza wa Xhel dhe po se kuptove mirë rëndësinë e kësaj, njetën e kësaj bote do të mashtrojnë element e kësaj bote dhe do të nxjerrin prej kësaj bote me faqe të zezë për Allahu Xhel Xhelal. Pra të ndëruar vëllezër, pejgamberi sa më thotë, ke frikë Allahun Azza wa Xhel dhe pasoj punë tek qija me të mira. Çka nën kupton me pas frikë Allahun Azza wa Xhel dhe me i pasu punë tek qija me të mira? E ka këtë kuptim të ndëruar vëllezër. Në qofë se njetën e kse botë e bajmë në i gabim, për me përmisuat gabim në qofë se kemi frikë ndaj Zotit madhërishëm, qka bëjmë? Do të me ba një punë të mirë për me pastru gabimin që ke ba. Do të me ba një punë të mirë për me pastru gabimin që ke ba. Pra me të mbulu e mirat keqen dhe mës me mbetë e ketë që argument fletorën të anë. Njëtë e kse bote mund së provohemi ndryshet të ndëruar vëllezër. Nga njerë pa dashje, pa qëllim, pa paramendim, mund bëjmë gabime, të im hak në kuj, lakmojmë për në interes shkelmi mbi parime dikuj tjetër, jetë është sfit. Në qofë se gabimisht dhe pa qëllim, le gjurëm të këqia në fletorën të anë, po thot për nga mesam, ke frikë Allahun dhe përmisohet gabim. Ke frikë Allahun Azza wa Xhel dhe përmisohet gabim. Para ta të ndëruar vëllezër, kur ka zbrit një ajet në Kur'an, që Allahu ka thonë, innel hasanati ju dhip në sejet, thot veprat e mira, i pastrojnë veprat e këqia. Ka thonë veprat e mira, i lëshyn, i fshin veprat e këqija. Kur ka zbrit kjo ajet, ka zbrit për një qëllim të ndëruar dhe zër. Njani prej shokve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e ban një mëkat, e ban një gabim. Në tregti, i në hak dikujt, dhe e din që ti në hak. Masi të i në hak, e vret në dërgjegja. Sepse njëtë në këse botët të ndëruar lezër, lakminja për me pas, po ne i qëronë sytë. Lakminja me pas standard, po ne i ngulfat shpirtin me punqia. E veprat e këqia kanë më të ngulfat në varë dhe kanë më të ngulfat para Zotit. Sepse lakmon me pas shumë, e in hak tjetërit. Ky sahabi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i hynin hak në njeriut, edhe din të sot i në hak. Su kur për shamë të ndëruar vëzën dëgjojmë jetë në kësaj bote, Don me ban të rekti me dikan me mal që e din që nuk vlen, edhe mashtron dështë a fukaran, e mashtron dikan tjetër, ma dje dhe ban be së është mirë, është kështu, është ashtu. Ka harru sa Allahu e shenë, haron se një ditë ka me dalë për huna jo. Dhe kjo sahabi për nga mejet e mashtroj dikan,
mas një kohë, mas një dite, dy dite, shka në transmitime, e vret në dërgjegja, e vret friga ndë Allah, se një ditë ka me dhonë logari për njërin. Edhe s'flen ta natën, qohën sa bashkën të pengamej dhe tja Rasulullah, thotë vallah i kam bo një gjëna. I kam hinë hakë, thotë dikuj. Pengamej sa më dhëtë po, në qofë se ki hinë hakë, ta kishë parasysh që kam me dalë për hune. Momentin kur ki nevoj, mas shumë ti për Allahun kam më të hakë mirë. Thotë dhe du të me bërë shmos të njëtë e kësaj botë e mja këti hakin. Edhe kjo njeri rënë gjami, pe sabajt e ndrejt. E falë drekën me pengamej dhe nja Rasulullah. A ka zbrit në jetë në Kuran me më tregu që shme dalë pëse situate. Për nga sa thot, jo, hala. Sepse në kone për nga mberit, sallallahu alaihi wasallam, sa ishte gjallë për nga mberit, kur njerëzit kishin probleme, kishin sfida, pritëshin dhe zbrit vendimi për qilit, dhe zbrit Allah me ajet Kuran i Kerimit me kalzu, se qëfar dispozite ka filan qështje për shemë. Dhe për nga mesam tha, jo, nuk më ka zbrit hala, ma se fali që njën të ndëruar dhe zër, a i në gjami, po e prit përgjigje për Allahut. Zbrit e ajetin Kuran tha, thuj, njerëzve, kur ti bani dikuj keq, këthenja borgjim, përmison e gabimin, edhe bani maskësaj një pun më të madhe të mirë për ta. Në qofë se dërmi dalë hakësh. Tha inel hasenat ju dhibë nëse jetë, dhalike dhikra li dhekirin, tha Allah zë u gjelë, sepse pun të mira, jalshyn, e heken pe tefterit pun të këqia, tha kjo mësim, para ta që du me marë mësim. Para të ndëruar vëzër, saher që gabojmë jetin e kësaj bote, dhe na binër men gabimet e tona, është porosia Allah të zë u gjelë me përmisu gabimin, me një pun më të mjetë madhe, me përmisu atë gabim, atë vepër, me një pun të madhe, me një pun të mirë, më të madhe se sa dami që ka shkaktu puna jote keqe. Na jemi të gjithë rrugtarë në këtë jetë të ndëruar dhe sërë. Dhe të gjithë dhe njetën se bote, është e mundshme me në rrugë pluni padrecisë. Të gjithë prej neve, është e mundshme në jetën se bote me undot me pun të padrecisë, me padrecis që mund t'i bëjmë dikuj. Andaj ajtë që donë me u pastru me njerëz, dhe që donë me shku me faqet barë të Zotit Madhërisëm, aj nuk i banë keq askujt. Por në qofë se rëthanat të pakjarta e kanë shty që kjo me banit keq dhe i bjenë nërmen për atë keqe, do të mi kërku halalik filanit dhe halanit me emën në prezenc, me ja këthy hakin edhe me bani vej për të madhe me cilën të mirë, me cilën ti e pastron më katin tanë. Të ndëruar vëlezër, ndoshta ndaj kuj këtë fjali i dokën seriale, por ai cili mendon realisht takimin me Zotin e Madhërisëm, edhe ai cili ka frikë në ditë më përballë me Zotin, ai merë shumë seriozisht të fjallë, sepse nuk i ku me shku për te i përgjësis për Allah të zëvëgjel. Dhe me ka një taku njëtë në kësaj bote, me ka një taku njëtë në kësaj bote, qoftë edhe me sy për i distancës, ka më ta reni mu pytë për Allah të për ta. Njani për tjetër. Në qoftë për i distancën e për që këshyrë. Hiç pa folë me ta. Ka më ta punu Allah të dëshmitar, dhe kimu logarit pëse e këshyrë, për mira për keq. E leje ma me pas punë me ne kanë, dhe me i bas zëllum, ose me i në hak dikuj dhe me shkatru dikan. Për çka? Për një interes e bote. Për ata keni kujdes të ndëruar vëzër, këtë fjalë vlenë për keqë. Mas pari vlenë të për hoxën. Për cilin do hoxë që ullën karikë?
që tjeti sinqert djetës e bote. Tjeti sinqert. Dhe të këshyra majtas dhe djatas ka po i le gjumë të vetën këtë jetë. Sepse si cili ka me dhe logari për Allah o Dhulgjelal, të ndëruar vlezër, friga ndaj Zotit madrishu, e ka ba që dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të mos flen me vite natën. Dhe transmetohet një rast për rastev, ka qenë në vite partë frontit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tu e përgadit ushtrien për betejë. I ka thonë njëni për sahabë dhe ja Rasulullah, ka thonë ki hak, me ba me vdekë të sotune, ti mjetë borqë. Trasmetohet të ndëruar vlezër, se për nga me samë me ka hek pancirin e vetë, e ka hek shpatën e vetë, dhe i ka ranë në dy gojnë ti personi, ka thonë qërë e qka. Thotë në qofë se të kam hak, kalëzëm qëfar hakit kam, se me ba me mdallë shpirti, nuk kam shka me shku të Allah me hak të hujë. Dhe kjo sahabi për nga mberit, sallallahu alaihi wasallam, e mërë grëk për nga mberit, e puthë në bal, thotë vallahi së më ki hak kur gjanë, Rasulullah. Thotë po dashta dhe njerë më të banë grëk, se ndështë asjetoj ma. Dhe ka vdek një uftë. Por kjo shembul të ndëruar vezër, është me dhamë sim, se në qofë se padrejtësisht, e regullon jetën tane, dhe e prish tjetrin, mos harro se kime dalë para Zotit. Kime shkatru botën e përjetshme. Kime shkatru ata që së ndërtohet me parët se bote. Krejt kjo dunja të ndëruar vlezër, bazën e ka në loq. Qka do që të ketë vlerë kjo botë? Bazën e ka në loq. Tha kullu foka, turab, tha për nga meri, gjdo gjanë që është në bidhej, ka më ba dhej, e në qofë se ty njetës e botët mashtron lakminja kësaj. Lakmon pasuri, lakmon ndërtes, lakmon gjithë shka. Mos hara prej dheu të kanë bazën. Në ditë gjithë gjithë të bëndë dhej. Edhe kjo njeri ka që bukur që do këtë, e ka për jardhën për dhevit dhe fund dhe të dhevi. Asë gjanë për kësaj botës men botën tjetër. Në qofë se të ndërshon, dëshiron me ndërtu botën tjetër, ke parasysh ndërtu e me halal, me punë të mira, dhe shtoj punë të mira, largov, distancov për qijav, dhe ke frikë Allahun Dhulgjelal, sepse bota përjeqme është me gjatë, me mirë, se sa kjo botë kalimtare, cila bazat i ka në dhej, dhe gjatë të bëdhej, walhamdulillahi, rabbil alemin.